veshim kato që vetë vendosja s'ka fitu përmi 51% në mash. Një herë mi hek këta kapatahit. Mash që tu në ka orë shpirti me këta. A më këtën. Po i shola, po qeveri një s'kanë me formu apet. Së si kanë numërat për qeveri. Një qështu qështu në dytë kryu qeveria ma shpejt, jo me nalë me prit, se më fundin kreda ta e në shërmin poplojt, jo të vetës vetë në pozitët e të atin ka sënojnë mi marë,